këtë vit pati shumë diskutime, do të ri bëje, nisu nga presioni publiku të mua më kam ftuar që të shkoj me një fjalë në emision, dhe kur bëhet Oscar, kur bëhet Oscar apo kur bëhet Eurovisioni. Më korrigjo, ke qenë me Lindën, ke qenë me Ledinën, kam qenë me Juliana, me Juliana Pashën, po ashtu. Ke pasur shumë vite në Eurovision, ndoshta je i vetmi që ke 4-5 përfaqësime. Më shumë, më tepër se kaq. Por nuk është që Eurovisioni më intrigon kaq shumë, ndoshta edhe pse kam provuar dhe disa kam shkuar disa herë. Por Eurovisioni është një vetrinë e mirë, interesante, në rast se ti do të shosh krijimet e tua dhe punën tënde që ta prezantosh atje. Është shumë kollaj të bësh diçka apo të marrësh një aspirim për të krijuar një gjë të bukur, por jo ta kopjosh. Sepse ta kopjosh është një plagjatur e shpifur që nuk duhet bërë asnjëherë nga njerëzit që të paktën e quajnë veten krijues dhe quajnë veten artist. Pa të thuar se ne në rastin e Ronelës gabua me ato veshjet që u bë skandali online, kjo, që dolën. Kjo pjesë nuk më takon mua që ta them, kjo pjesë i takon grupit organizativ të këtij spektakli dhe grupit të personave. Por ama profesionistë thua që duhet të ishin veshje. Por duhet të ishin veshje me një fjalë bio identitet të krijuara. Por me siguri jo të frymzuara. Unë them që duhet ishin veshje, atëherë, frymzimi nga plagjatura, nga kopje, janë shumë vite largë. Çdo njëri nga ne frymzohet nga një këngë e bukur, frymzohet nga një veshje e bukur, frymzohet nga shumë gjëra që të bukura që ne na rrethojnë, dhe në fund ti nxjerr produktin në bazë të vizionit se si ti e shikon gjën. Pra, ne marrim një burz gjithande. Të marrësh një gjë, të marrësh një veshje dhe të shkosh copy paste, mua vetë sinqerisht do të më vinte shumë zor që të shkoja, madje do të ishte një falementim profesional, do ta quaja unë nga ana ime. Në rast se do të merja punën apo djersën e dikujt dhe të shkoja atje dhe të thosha që kjo është puna ime. Ose më sakt, mund ta shkoja, mund ta bëja dhe thoja këtë kjo veshje se kam bërë unë, e kam marr me të drejtat e plota duke komunikuar me personin që e ka krijuar veshjen, në rast se kjo veshje, pa këtë veshje nuk mund të shkonin dot në. Por ama në këtë rast joni thuhet gjithmonë që na vlen më shumë zhurma. Mund bëjmë kompromis në emër të zhurmës. Varet se çfarë zhurmë bën. Atëherë un jam munduar. Sa të ka ndjekur ky refren ty në jetën tënde? O jo, më bëj një veshje që të ma bërtasë, të bëjmë zhurmë. Un zakonisht mundohem të bërtas me artin dhe me punën time. Jo me skandale. Jo me skandale dhe me gjëra. Këto gjëra i bëj njerëz të falementuar, njerëz që nuk kanë se ku të shkojnë dhe ku të nuk e din akoma drejtimin se ku të shkosh. Pra nuk mund të bësh kompromise në emër të një zhurmë online, jo. Sot mund të shkosh të bësh, sot bën kompromise dhe bëhet zhurmë shumë e vogël sepse Shqipëria është një vend shumë i vogël. Në rast se do të bësh i famshëm sot apo të bësh një zhurmë kështu, mund të shkosh të dalësh nudo para kalit Skënderbeut në qendër dhe normalisht të gjithë mediat ja kanë bërë i famshëm. Por unë s'kam preferuar dhe s'kam zgjedhur këtë gjë për të bërë i famshëm, sepse ideja është që kur hyra këtë profesionin nuk mendova që unë do të bëhem i famshëm. Mendova të bëj një punë të bukur dhe pastaj është puna ajo që e vendos që ti bësh apo nuk bësh i famshëm. Unë jam larg këtyre gjërave, këtyre skandaleve të shumtuara të quajmë, ku shumë persona sot e kanë ndërtuar të ardhmen e tyre dhe kanë ndërtuar pseudo karrierën e tyre në gjëra dhe në gossip të falementuar që bëjnë, por nuk janë pjesë që më përkasin mua. Janë njerëz që kanë zgjedhur jetën kështu, bukur. Un kam mbi 25 vite që jam në treg. Kam parë shumë nga këto njerëz që dalin bëjnë një skup vitin e parë dhe vitin e dytë dhe pastaj çuditërisht i kam parë që janë mbrapa sportelit një poste apo mbrapa banakut të një restoranti sepse janë larguar kësaj gjës. Do thotë që nuk kanë qenë njerëz të destinuar për të marrë me pjesën e artit.